Duke filluar nga pasdite e sotme në kabinetin e qeverisë Rama, do të kemi një zëvëndës kryeministre teknike dhe 6 ministra të rinj të propozuar nga Partia Demokratike. Ledina Mandja, ish avokate e shtetit, do të votohet sot në vënd të zëvëndës kryeministrit Niko Peleshi, si zëvëndësja e Ramës deri më 25 qershor. Mandja ka kryer detyrin avokate së shtetit në kohën e qeverisë Berisha, ndërsa aktualisht është këshilltare e presidentit. Për postin e ministrit të brendshëm në vend të Fatmir Xhafës do të votohet ministri teknik Dritan Demiraj, generali ish komandant i trupave speciale dhe ish pjesëtar i forcave të armatosura në misionet jashtë vendit. Në kryet e Ministrisë së Financave për muaj në vijim do të jetë Helga Vukaj, aktualisht drejtoreshe përgjithshme në KLSH dhe ish zëvendës drejtoreshe Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave në kohën e qeverisë së djath. Një nga emrat e njohur të qeverisë së re do të jetë ai i ministrit të drejtësisë. Në këtë post do të votohet këshilltari ligjor i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, duke zënë vendin e Petrit Vasilit, aktualisht kryetari i LSI-s. Ministra e Arsimit dhe Sportit në vend të Lindita Nikollës do të jetë Mirela Karabino, pedagoge në Fakultetin e Shkencave Sociale, një nga personat që ka shprehur problematika të ndryshme gjatë protestës tremujore në Çadër. Në krye të dikasterit të shëndetësisë do të jetë kirurgu, pedagogu dhe ish zëvendës rektori i Universitetit të Mjekësisë në Tiranë Arben Beqiri, duke zënë vendin e Ogerta Manastirliut. Ndërkaq ministren e Mirëqenies Sociale Olta Gjaçka do ta pasojë ministra teknike e PD-s Julieta Kërtusha, me profesion inxhiniere, aktualisht menaxher e StatCraft dhe më herët drejtoreshe QEZ. Po ashtu Partia Demokratike ka propozuar Klement Zgurin për postin e kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, prej shumë vitesh antar i këtij institucioni, ndërsa avokaten Erida Ballanca për kreun e avokatit të popullit. Emrat janë publikuar pas takimit që Rama zhvilloi me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha në ambientet e Pallatit të Kongreseve. Kryeministri Rama dhe kreu i PD-s Basha nuk dhanë deklaratë për mediat, por pak minuta më vonë PD publikoi jetëshkrimet e tyre, ndërsa kryeministria konfirmoi se jep konsensusin për këta emra, duke i dërguar për dekretim te presidenti Nishani.